Edhe pse ka pak kalori, lakra e kuqe përmban një sasi të konsiderueshme vlerash ushqyese. Si e tillë, zë vend të rëndësishëm në përditshmërinë tonë receta të ndryshme, por sot nuk do të ndalemi tek një recetë e mirëfillt, por tek lëngjet e ndryshme të cilat mund t'i përftojmë nga lakra e kuqe. Për këtë do të na ndihmojë më shumë menaxheri Sajmir Kule. Sajmir, mirë se të gjejm. Mirë se na erdhe Klodi. Është gjithmonë kënaqësi sepse ti na sugjeron vazhdimisht receta të reja si për smoothie ashtu edhe lëngje dhe sot konkretisht ne kemi lakrën e kuqe si protagoniste. Dhe ti ke rezervuar diçka ka përshtypjen për lakra kuqe është me vërtet shumë ushqyese plus të ndihmon dhe shumë në aparatin tretës, ka goxha vitamin C, të jep diku të nevojës ditore që ti ke për vitamin C të 80% 90%. Edhe do ta kombinojmë te lëngu par thjesht me moll edhe ujë, sepse një teori që ka dalë tashi është që trupi asimilon më mirë kur ka ujë. Pa, pra duhet holluar pak me ujë, lëngu që përftojmë nga lakra e kuqe dhe ky lëngu par të ndihmon shumë për tretjen edhe lufton ulçrën dhe gastritin. Po, do të nisim një herë pra nga përgatitja. Ti the, kjo është receta e parë, sepse më pas do përgatisim edhe diçka tjetër. Kemi edhe një dytë të cilë smoothie më shumë për mëngjes. Po, pak më vonë do të njihemi edhe me recetën e dytë. Nisim një herë me të parën, që është shumë e thjeshtë, por patjetër me vlera të larta ushqyese. Fillimisht ne marrim kemi lakrën, po, cilën do ta presim fillimisht. Na duhet thjesht një çerek lakre. Është e mjaftueshme për lëngun e parë. Lëngun që do përftojmë për 4 persona, 2 persona sa? Kjo është e mjaftueshme për një person. Për një person. Sepse gotat janë vetë mëdha, janë diku te 350 400 gram. Ka edhe ngjyrat e dimrit, po, kështu që përveç se është me vlera të lartë ushqyese, ka edhe vërtet. Ka edhe pamjen estetikisht të bukur. Ja ku e kemi të prerë ndërkohë. Kemi përgatitur lakrën, tash i do marrim dhe mollën e kuqe. Aha. Do e shohim sipas nevojës, një ose dy moll. Përgjithsisht, një kokër mollë është e mjaftueshme? Diku te një kokër mollë. Do ta prisim edhe mollën, ka përshtypjen, a? Po, e ndajmë në kaq. Ja ku e kemi. Molla është e pandar, sado që e kemi kur e fjalë të ditës po, lakrën e kuqe. Zakonisht molla mbetet mbretreshe tavolinave. Është shumica e e vërtet. Tashmë mirë, ne kemi gati të prera, edhe lakrën e kuqe edhe mollën. Po. Është momenti që të fillojmë përgatisim lëngun. Ti duhet ndihmosh pak me ato gota. Patjetër. Uji do të shtohet në fund apo në momentin që kemi hedhur në blender. Sipas e shef sa mbushet, edhe e shton në fund. Ne e kemi shtuar edhe mollën, por sërish dominon ngjyra e lakrës së kuqe që duhet të thënë është vërtet. Unë se di pse i thonë kuqe. E kuqe po. E kanë pakzuar me këtë emër dhe ashtu do të vazhdojmë ta quajmë edhe ne. Ndërkohë, është momenti që do shtojmë ujin, pra tani zë vend ujë që ta shtojmë tek masa që kemi përftuar nga shtojmë ujin. Ndërkohë ti prapë ndihmon me një kapak. Patjetër. Tani vendosim kapakun dhe e kemi tashmë të finalizuar lëngun që është i përshtatshëm për të konsumuar në mëngjes para vaktit të drekës, ndoshta kur e preferojnë më së shumti ndoshta dhe klientët. Si lëng zakonisht në drekë. Fantastik. Në drekë. Është në drekë edhe siç thash në fillim lufton gastritin dhe ulçrën. Është shumë i shijshëm, por ka edhe vlera të larta ushqyese. Patjetër një sugjerim që ndoshta edhe kur ti vjen zakonisht gjithmonë klientët hyn internet, shohin formulat edhe dhe ja kurioz pak për të mësuar edhe duhet për diçka, për një smundje ose për një problem që ka. Po që i
i shërben edhe shëndetit të tyre. Dhe patjetër që ky kombinim i shumë interesant, është edhe shumë i thjeshtë për tu riprodhuar edhe në shtëpi, vetëm nga anvisat, por edhe të rinjt, sepse është vërtet i thjeshtë të lumshin duart mirë, në ndërkohë pasi kemi sugjeruar një variant, pra një variant, të një lëngu që mund të përfitojmë nga lakra, i cili është më shumë për mëngjes sepse ka brenda bananën, luleshtrydhen, boronicën, kakos, ka qumësht edhe sigurisht. Pra kemi më shumë produkte që do të kombinohen së bashku për të smoothie është në blender. Është për mua me vërtet edhe i shijshëm, edhe i shëndetshëm. Po. Dhe tani Mirej, pasi kemi përgatitur lëngun e parë me lakër të kuqe, me moll, edhe të shtuar me pak ujë, është momenti që të kemi një tjetër lëngë, smoothie këtë herë. Smoothie. Dhe kemi si fillim lakrën e kuqe, që është kryesorja, boronicë të ngrirë, luleshtrydhe të ngrirë. Këto i lëm frigorifer të akulli edhe ngrin. Po. Ke shumë kollaj. Ne s'ke nevojë për akull, kështu që është shumë. Kemi qumshin, kosin dhe një banane. Po, janë më shumë produkte në këtë rast. Ka përshtypjen që edhe ndoshta vlerat shtohen disi në këtë. Po, shtohen vlerat. Është edhe me vërtet i shijshëm, përveç i shëndetshëm. Po, e nisim menjëherë. Fillimisht na duhet sërish lakra e kuqe, kjo është fjala e emisionit të sotëm sigurisht. Te duhet ta grim pak frymën, sepse normalisht është blender. Po. Edhe këtu çere lakre po themi është mjaftueshme. Po çere lakre duhet. Dakor, ty mund të porositet, domethënë mund të bëhet në shtëpi për 3-4 persona sepse po me këtë sasi e patjetër. Shumë ingredient, një gotë qumësh, një gotë kos, banane. E kemi tashmë lakre. Të prerë lakrën. Më pas duhet të vazhdojmë me proces prej që kemi luleshtrydhen. Fillojmë me blender. Do fillojmë të hedhim gradualisht apo jo? Ngadal. Po. Luleshtrydhet të parat. Marim boronicën, këto e hedhim të gjithë siç e kemi boronicat e ngrira. Do i shtojmë tek luleshtrydhet. I shtojmë. Ndërko marim banane. Sërish janë produkte të cilat i ke zgjedhur ti për t'i kombinuar në këtë mënyrë, por që gjithsesi kjo është edhe në dëshirë patjetër. Po, në dëshirën e klientit. Sesi... Sidomos, po, unë e thash që në fillim, ti shef në internet edhe zgjedh atë që është më e shëndetshme për ty dhe më nevojshme për ty. Patjetër. Edhe pjesa eksperimentale ndoshta për të provuar her pas here për të sjellë risi, është vërtet. E shtojmë ndërkohë edhe bananen. Tani jam kurioze të di se çfarë ngjyre do dominojë tek kjo smoothie. Do vazhdoj të jetë. Unë them dominante lakra e kuqe, nuk e di, do ta zbulojmë. Ndërkohë marrim edhe lakrën. Është momenti të shtojmë edhe lakrën. Shtojmë dhe qumshin. Dhe tani? Edhe kushuririn kosin. Po. I kemi nga e njëta familje. Shumë interesante në fakta. Edhe qumshtin, kosin, kemi bananin, kemi lakre në kuqe nga njëra anë. Pra janë realisht kombinimet të cilat shumë vite më parë dhe... nuk e mendonim që ti bënim. Tani është momenti që fillojmë ti lidhim njëra me tjetrën. Muzika. Këtu më duan 2-3 gota kloda. E kemi tashmë të përftuar, dominon sërish ngjyra e lakrës kuqe, por e ka zbutur pak atë. E ka zbutur pak kosi dhe qumshi. Po, e vërtet është. Nuk kam atë ngjyrën dominante. Shumë lela. E vërtet. Duket shumë e shijshme. Edhe e shëndetshme. Edhe e shëndetshme pa diskutim. Dhe lakra kuqe ka 10 herë më shumë vitamin A se sa lakra e bardhë. Smoothie është gati dhe zakonisht klientët para pëlqejnë ta konsumojnë mëngjes, edhe unë kështu mendoj. Para pune merr edhe energji në këtë lloj forme. E vërtet.
Mirë të lumshin duart, edhe kjo recetë është e thjesht për të riprodhuar sigurisht nga shikuesit, përveç vlerave patjetër ushqyese që përmban. Të gjitha produktet që janë të kombinuara. Po, këto po, me që kishim lakrën, vëmë në duke vlerat e lakrës. Patjetër. Të falenderoj dhe një herë dhe pun të mbarë dhe suksese, të lumshin duart. Kalofshi mirë dhe mirë aq. Faleminderit, me kënaqësi. Gëzuar. Gëzuar, Klotë.